Gjepi nëse linë e Partisë Demokratike ku deputeti Albana Vokshi ka një komunikim për media. Nga Gjepi se çdo vend tjetër, mbi 60% i paguajnë nga Gjepi, statistikë e Bankës Botërore, por shpeshherë nuk marrin as shërbimin shëndetësor një drejtë kjo kushtetuese. Pas publikimit të skandalit, Edi Rama nxitoi t'ia hidhte fajin mjekëve dhe nuk mori asnjë mas. Ministria e Shëndetësisë u neverit prej mjekëve dhe nuk mori asnjë mas. Shefja e shërbimit të onkologjikut, drejtoresha e QSOT-s, as nuk e analizuan gjendjen, as reaguan, madje si pa të keq, pranuan të gjitha mungesat tek onkologjiku, si mungesat në medikamente apo mos funksionimin e aparaturave dhe pajisjeve. Ajo që ndodhi tek onkologjiku është vetëm një pjesë, vetëm një tjetër skandal në radhën e gjatë të skandaleve të kësaj qeverie. Me ndryshimin e vetëm që çdo ditë që ky skandal vazhdon tek pavioni onkologjikut, çdo ditë që nuk reagohet, më shumë pacientëve ju përkeqësohet shëndeti, më shumë humbin jetën. Sot gjendja në onkologjik vazhdon të jetë e njëjta si atë ditë që plasi skandali. Sot që neve flasin, mungojnë disa medikamente, mungojnë disa kura dhe pajisjet e kurimit nuk funksionojnë. Jo më larkë se dje pranë Partisë Demokratike kanë ardhur të tjera denoncime për aparaturat që nuk funksionojnë. Qytetarët edhe mbasi kryen operacionet nuk mund të bëjnë kurimin në aparatura sepse ose dera e aparaturave nuk punon ose gjithë aparatura nuk funksionon. Në vend që të bëjnë 5 herë në javë terapi, atyre ju mundsohet vetëm 2 herë në javë ose 1 herë në javë ose nuk ju mundsohet fare. Dhe ky është krim. Në shkrimin e tij të fundit, gazetari Osman Stafa ka trajtuar raste të dhimbshme ku mjekët e din situatën, por nuk flasin. Ku pacientët dhe familjarët, edhe pse ju mohohet një drejtë kushtetuese për shërbimin shëndetësor, vuajnë në heshtje dhe nuk guxojnë të flasin. Çfarë ka më keq se sa rëndimi i shëndetit? A ka më të rëndësishme se jeta? Jo, nuk ka asgjë. Pranimi i kësaj situate, heshtja, nuk ja u sjell atyre kurat, pajisjet, shërbimin, vetëm si në shtrimin ndaj asaj që rilindasit me në krye Edi Ramën ju shkruaj në tyre duke vjedhur e grabitur qeveria rilindase. Nuk ka skandal më të madh se të ndërhyet në sistemin online të farmacisë, të heqësh datën e skadencës dhe ilaçet e skaduara ti kalosh në repartin e fëmijëve. Kryeministri Rama heshti për këtë skandal, ministra Koçiu heshti për këtë skandal, që sot mashtroi. Këto janë krime që mbeten ende të pandëshkuara. Partia Demokratike jo vetëm e ka denoncuar, deputetët e Partisë Demokratike kanë kërkuar interpelanca, dëgjesa në komision, por personalisht kam kallëzuar penalisht në SPAK çdo person që ka shpërdoruar detyrën, ka vjedhur apo nuk ka reaguar për situatën tek onkologjiku. Para disa ditësh kam bërë një kallëzim në SPAK kundër Edi Ramës, kryeministër, Ilir Beqa, ish-ministri i shëndetësisë, Ogerta Manasiliu, ish-ministre e shëndetësisë, Albana Koçiu, ministre aktuale e shëndetësisë, Enkel Joti, ish-drejtor i QSOT-s, Albana Fico, ish-drejtuese e QSOT-s, si dhe drejtues të tjerë të QSOT-s, shefa shërbimes dhe çdo person tjetër që nga hetimi do të rezultojë me përgjegjësi penale. Ky është kallëzimi që është depozituar ndërkohë para disa ditësh në SPAK. Objekti i kallëzimit është përdorimi i detyrës, vrasja me dashje në lidhje me një krim tjetër, neglizhenca për trajtim mjekësor, materialet bërthamore nga substancat radioaktive të rrezikshme. Në këtë kallëzim nuk kam trajtuar vetëm mungesën e barnave, nuk kam trajtuar vetëm mungesën e funksionimit të aparaturave, por së bashku me ekspertët e shëndetësisë pranë Partisë Demokratike kemi bërë një analizë më të zgjeruar të situatës në shëndetësi dhe fokusuar në onkologjik. Kemi trajtuar politikat e centralizimit, politikat e gabuar të centralizimit të gjitha shpenzimeve të specializuara në Tiranë, QSOT, investimin e ullët në shëndetësi, investimin e ullët në trajtimin e sëmundjeve tumorale, munges burimes njerëzore, munges infrastrukture, munges medikamentesh të kimioterapisë, munges pajisjes e radioterapisë. Kemi trajtuar gjithashtu pasojat e tenderave të shumë të anulluar në mënyrë që t'i jepen klientëve të qeveritarve.
Pajisjen e kobaltit e kemi trajtuar në mënyrë të zjeruar, pajisjen që për shumë vite ka qëndruar pa u izoluar brenda bunkerit, duke rrezikuar me rrezatimin që ka lëshuar edhe jetët e stafit, e mjekve, apo edhe të pacientve. Po ashtu kemi trajtuar edhe mbetje spitalore të cilat që nga koha e Covidit kanë qëndruar, mbetje të rrezikshme spitalore, kemi marrë një denoncim, këto mbetje kanë qëndruar për më shumë se 2 vite në një ambient të onkologjiku, gjithashtu duke lëshuar gazra apo element të tjerë të rrezikshëm për jetën dhe shëndetin e stafit dhe të pacientve. Në anë të këtij kallëzimi, Partia Demokratike e kërkon të bëhet përçuese e zërit e atyre qytetarve që kanë frikë dhe heshtin. Zëri të pamundurve, ndaj nga SPAK kërkojmë regjistrimin dhe fillimin e këtij procedimi penal ndaj shtetasve të sipër përmendur. Prokurimin e veprave penale, vrasja me dashje për